Rrugët e marrëdhënieve i mbani hapur nga Agim Çanaj. Dhe për çudi, ne të gjithë ankohemi se si me njëri-tjetrin jemi larguar. U ftohëm dhe dashuri nuk kemi. Ngelëm vetëm duke u justifikuar. Marrëdhëniet u vyshkën, u tretën, derisa një ditë ato u shkëputën. Ashtu të ndarë e vazhduam jetën, mes njerëzve driza dhe ferra u futën. Duke hedhur fajin sa andej këndej, sepse dihet që ai është si një jetim, ku secili mundohet justifikim të gjejë, të themi të vërtetën, nuk kemi guxim. Sepse ne të gjithë bashkë jemi në faj, që i lamë marrëdhëniet edhe u ftohën. E di, se për ta pranuar nuk është kollaj. Dhe pas nuk arrijmë ta kthejmë kohën. Dhe për fat të keq, u ndamë për së gjalli. Të afërmit dhe gjakun tonë e harruam. Tani që larg njerëzve na ka marrë malli, të gjithë ne, sado me vonesë, kuptuam. Nuk duhet që larg njerëzve të jetojmë, por përqafuar dhe dorë për dore të kapur, se jeta është e shkurtër dhe vitet kalojnë, ndaj rrugët e marrëdhënieve i mbani hapur. Nga Agim Çanaj.